Ciklistët e Vllaznisë janë duke bërë një paraqitje shumë të mirë dhe në rrethin ciklistik të Shqipërisë, që është duke u zhvilluar prej 3 ditësh nga Federata Përkatëse. Në të tre etapat e zhvilluara deri më tani, të tre ato janë fituar nga ciklistët Shkodran. Të parën e të Durrës Elbasan e fitoi Bruno Kola, ndërsa të dytën atë Elbasan Fieri fitoi Astrid Kronaj. Ndërkohë ditën e njëjtë është zhvilluar etapa e tretë e Jomin Dinerar Fieri Cakran Vlorë. Në malorin e Cakranit ka patur një shqiptarë të 5 ciklistëve, mes të cilëve ka qenë dhe Kola dhe Kronaj, por me kalimin e kilometrave ky grup është kapur nga pjesa tjetër e ciklistëve. Dhe të gjithë së bashku kanë pedaluar drejt Vlorës. Në mbërritje sërish me i shpejti është treguar Bruno Kola i Vllaznisë që ka zënë vendin e parë, ndërsa pas tij ka mbërritur Amarildo Goga i Apolonisë dhe në të tretin sërish një ciklist Shkodran, Kledison Cani. Pas përfundimit të etapës është zhvilluar ceremonia dhënies së diplomave për fituesit dhe kupes për vendin e parë, të cilën fituesit e saj ciklistit të Vllaznisë Bruno Kola ja ka dorëzuar përfaqësuesja e Bashkisë Vlorë dhe presidenti i Federatës Shqiptare të Ciklizmit Skënderan Xhaku. Pas tre etapash në renditjen e përgjithshme si individ kryeson Bruno Kola, ndërsa pas tij është Goga i Apolonisë, ndërsa në të tretin është Astrid Krona i Vllaznisë. Edhe në renditjen ekipore Shkodran e zën vendin e parë. Etapa 4 dhe fundi i këtij rrethi është Jomin Dinerar Vlorë Rogozhin, e padyshim që objektivi i ciklistëve Shkodran, dhe trajneri Leonard Kola është mbajtja e vendeve të para në të dy renditjet.